E marta e kësa jave, si pas sinoptikane së meteo alb Lajda Porja, do të jetë dita e fundit e të nxehtit ekstrem dhe kur termometri do të shënoj deri në 23 gradë. Fakt, sot edhe nesër janë ditët e fundit ku do japi frym kur të, si të thua, kemi largim të kësaj vale. Sot jemi në vlerën 40 gradë, letësisht mbi 40-41, vetëm zonat izoluara, dita e martë është kulmi i fundit i kësaj vale, kulmi i tretë, ne kishim paralajmëruar në fakt që do ishte nga fundi i korrikut, pra shikoj që nesër termometri vetëm në dy zona në qarqet Elbasan dhe Berat, mund tjetë Belshi, Cëriku dhe Dimali, që mund të kenë temperaturën 23 gradë, zonat të tjera dhe të luhaten nga 20, 21, 22 gradë dhe jenë shumë qytete, problematike në pjesën veri perëndimore e Shkodra dhe Kopliku, dhe jetë kry qyteti afër vlerës 21 gradë, dhe jenë Fieri, Lushnja, Berati me temperaturat larta, Gjirokastra, ndërko Bregdeti rreth vlerës 38 gradë. Duke nisur nga e mërkura, temperatura do të ulen 6 deri në 7 gradë Celsius. Është dita e fundit e valës, që në mbrëmjën e të martës dhe ditën e mërkurë do kemi të paktën 6 apo 7 gradë rënje, ku do ndjehet me njëherë një motë shumë më i freskët. Meteorologja Porja thotë se duhet bërë kujdes, pasi dhe pse temperatura do të jenë rënje. Ato do të shoqërohen me era, duke sjell rrezikun e vatrave të zjarrit. Në fakt, e marta dhe mërkura, përveç rënjes së temperaturës, ka një përmirësim të situatës së të nxehtit, duke qenë se do kemi prezente parametrin e erës, gjë e cila do e bëjë motin më të freskët, por rritet rreziku dhe problematika e zjarreve dhe vatrave të zjarrit. Prej disa javësh Shqipëria është përfshirë nga i nxehti afrikan me temperatura tepër të larta.